Jemi ardhur në qytetin e Vushtres, e arsye pse jemi ardhur është se këtu ndodhet një lokal që kanë dy binjake, po ashtu edhe motra e tyre. E për më shumë do të ndjekim intervistën për të kuptuar më shumë për raportin e tyre. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetëm. Linda është motra e binjakeve, po njëra binjake është jashtë vendit, kështu që s'kemi pas mundësi me qenë edhe ajo prezant. Faleminderit mas pari që keni pranu me qenë pjesë e kësaj rubrike. Faleminderit e juve që keni gjithë kohë me ardhë. Apo më tregojnë që shush me punu me motra? Motra të bashko. Me motra shumë mirë me punu, edhe me motra kuptohesh pak ma letë, se i kalu na ditën shumë mirë. Ti veç njo këtu e në dy binjoke, po. A ta marrin anën këto dyja apo? Në varet prej rasteve. Asile janë që i marrë. Jo, në varet prej rasteve, se ka njerë po në dodhë mure mua marrë anën. Apo më tregën që është raporti me binjoken tuaj, pasi që nuk është ajo prezente, në është ta? Shumë mirë e kalujna me mutren, aja është jashtë vendit, po më ngëm pak, shumë mirë edhe me mutren e madhe, gjithashtë, shumë mirë, përgjithsi shumë mirë e kina. E kujtë ka qenë ideja ndoshta për me hapër një biznis të tilë edhe me punu të gjitha ndoshta me qërpek edhe bashk? Ideja ka qenë e jamja, unë e kom fillu mas pare para 7 viteve, fillimet e para i kom, mijat para i kom pas Mitrovic, atje kom punu një vjetë, tani kom marë në Vushtre, këto jam që 6 vjetë, edhe motra tani inspiru prej me je. A i kështu të apo kam pas dëshirë edhe këto vetë? Jo, unë i kështu edhe shumë. Edhe shumë bile. Tani që shtu, punojnë atë rjatë bashkë. Si kena punë të ndone, që ato shërbime që a i kryna, do me thoni kryna atë rjatë bashkë. Me cilën binjake ndoshta te ki pak raportin më të mirë ose cilat i është më ngush, me cilat më bërna shumë? Zakonisht me këta jam ma shpesh rina bashk, edhe kjo është ma shumë e mund vështre, se në fakt e tjetra rënë edhe në Mitrovic, ma shumë, e me këta më bjerë ma shumë e lejtë. A ka qeni zgjedhje e duhur, apo veç e keni ndëgju motrën edhe ndoshta në i herë keni rapishman që e keni ndëgju? Ju asë njerë, zgjedhje o konë gjithmonë qa ka po kja. Kena pos, kanarë buëm nërvaz, po është kaluse. Gjithmonë e kena dosh këtë punën, gjithmonë e nga ka inspiru kje për të mirë. Edhe ku ka mami në shëse mi bo bashkë të gjitha forcat edhe me punu bashkë me një... Trejt motrat, po. A përna të regon pak që shka qenë raportin, ndoshta kërë një kanë vogla, a këni përngjome një nga tjetërën, a këni pasa se nështa dë një nga trem që ju kanë bu njerëzit, a ju nga tronjë se që ju thrasin e mërë tjetërës, a këni ndë një rast kështo? Rastet që në kanë shumë të pak ta, që nga kanë po njerëzit kështo, kanë thonë së po përngjoni si motra, po si binjoke, jo asë njerë, nga trime tjera që i na përlona i sen, kështo kanë dodhë rastet që i na përlon, sidomos mas shumë të përpunen, por tjera të sanet jo. Po sa i në të lidhëna me njëra tjetërën, nësa mundi me qëndru ndoshta për një kodë gjatë pa njëra tjetërën, nëse ju mërmallë, telefonën e shpesh njëra tjetërën, qësh është kja? Vetë nuk mundë me nejtë asë një minët, ka ndodhë një rast kër ma shumë këm posë punë në Vushtre, ka ndodhë qaj rast që u konë shumë preks, që kina koj dyat, kër më ka thira në telefon, ma ka bo letë po më ngën shumë, hajtë në shpis po më i pati, ta një këmë thonë, hajtë se vina, ka me ardhë, së shpeti ka morë, kina më po, ta një këna njës kina kojtë, i këmë ka lëzu kësoj më të rëstmonë dhe i këmë thonë qështë qështë, mos ka morë me punu këte, po apet mirë është. Tesh nështë me kalimin e viteve dhe mësoni pak me këtë ndarjen, se nështë a ju vjemën edhe pak më shpesh. E sa i keni për shambull shjetë njëta ose dëshirat, sa ju init njëta edhe në personalitet? Shijet i kina shumë pak njëta, me karakter jena ashtëm, aja është pak ma që i këqyrë kështë detajet të nëma ju. E cila nështë për ato konfliktet që i keni, cilë është nështë ajo e para që e merë hapin me thonë falë ose me folë prapë? Unë jam aja që gjithmoni thonë falë. Unë e pak e kam i notin pak ma të shtirë, aja është edhe pse e mon një notin, po është apet këthyse, është ma këthyse sa ne. Ama unë e jem pak inaqure. Linda, apo më të rëgën këshila që ja u jebë, ndërsta si ma e madhe që je, edhe që i pajton, a jetë e ajo që i pajton, ndërsta? Kërë në kërë matë vugle, apo i këmë pajtu, e që të është ju, së mëna i pajtu. Së më rëshëndërgjë. Ska shonë, ca, ta është vesh kur dojnë vetë pajtuen. U më të rëgën që shkini rada akord për emrin e lokalit?
Po, në, kur ja kum nisë me punu një trovit, se kum pas emri ndryshe, se i kum pas filimet qatëherë, e tani, dyqysh motrat i kam pik dëp, edhe tani më karon me anë që i veshtu, abden, twinsa që janë, edhe do isha me bu pak më të veçantë në Instagram, edhe veç u dollë tani i veçantë, se ma emën tjetër s'ka atë, e për qata. Apo na tregoni pak çka kryni, ofroni në shërbime që i ofroni për klientët, që shkon? Na i kryna microblading bojna, formësim gjërosjet vetullave, qërpek tash bojna disa loje qërpekve, qëtu sanet e përdishme që a i bëni femi. Me cilën kë i hek ndoshta ma shumë për me mësu punën? Me letën, leta është pak ma pritën kjo, a ma miru kone dhe me këta. E që shri kini ndoha të punë, se kur keni klienta që shri ndoha një punë, cila e bën ma mirë, ndoshta, cila në kërkojnë një? Nuk është që kërkojnë, abdën, a i njën është, po cila i na me lira, do me thonëve që marëm klientin. Së është ashtë që i kena ndonë, se cila e kena abdën punën, njëti i punojna. A përna të regoni edhe që shka me qenë, ndoshta vazhdimësia juj edhe, a me ndoni me rritë biznesin, ose me pas edhe ofrime të tjera që për shembull shërbime të tjera. Po, kësmet, kena me rritë biznesin shumë shpejt, nëse s'martuar modrat, nëse i ka modrat nga të bjën fjolla, po shumë shpejt kom e orë një lokal pak matë madhë, me shërbime tjera, nëse i ka modrat, mi nëse si ka modrat. Po, përse që duhet me qenë këto edhe me zgjeru sa ma shumë biznesin, së është në të mire në të trijave. Kësmet. E me që jemi të martin, sa me ndoni mu martu me Djem Binjak, sa është preferinca ju, a i keni shjetë njëta për kamona Djemve? Ju. Për Binaq, s'kan desht familja, one kom desht gjithë, a më Binokja ju, ku të është kismete, si dijet. Edhe më masi nuk i pas një shjetë njëta, nuk bu be ka me i pas Binjak, se ta një. Ose në Binjak që na jo, na jo. Nja më të shumë nja që ju me njëra tjetërën, këna më ndosë mundona. Faleminderit. Ata ju falenderojmë, na kena me marrë edhe pak procedurën e se të dojnë mëra shtimi mi nuk vetla të vësve të sa bëja. Ta në shumë fajnë në vetla. Ja bëja për i të po. Faleminderit edhe juve që keni gjithë ku. Faleminderit shumë. Edhe unë i uraj sukses edhe në hapa tjetë që keni me i marrë. Kur të apë një lokalin ju përëmdoj që kena me ardhë edhe më bashkë me Binjakën tjetër. Edhe Binjakën tjetër dojnë me e pasë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.